5 të hënat e ardhshme në Kosovë do të jenë ditë pushimi, kjo pasi që me ligjin aktual nëse një fest zyrtare bie në ndonjë ditë të vikendit, pushimi automatikisht bartet për ditën e hënë. E kritika për këtë çështje ka pasur në vazhdimsi nga deputetët e kuvendit. Më e zëshmi nga ta ishte Fridon Lala, deputet nga radhët e komunitetit egjiptian. Lala, i cili edhe ka inicuar ndryshimin e këtij projekt ligji, thotë se iniciativa e tij ka qenë për qëllim që komuniteti egjiptian të jetë pjesë e ligjit për festa zyrtare. Lënë të theksohet se në ligjin momental për festa zyrtare, komuniteti egjiptian ngjeret vetëm një kategori kushtetuese, e cila akoma nuk e ka ditën memoriale të përcaktuar nga ky ligj. Dhe për këtë arsye, domethënë kemi kërkuar një drejt kushtetuese tonë, edhe kemi kërkuar që ky ligj ta inkorporojë edhe 24 qershorin si ditën memoriale të komunitetit egjiptian. E një iniciativë e tillë po përkrohet edhe nga partia në pushtet. Adnan Rusemi nga Lëvizja Vetëvendosje shprehet se ndryshimi i këtij projekt ligji është një rëndësie e veçantë, mirë po sipas si kjo po bllokohet nga deputetët e listës sërbe. Ligji për festat zyrtare është ligj vital në bazë të Kushtetutës së Republikës së Kosovës, që kërkon votim të dy fesht, domethënë përveç votim nga ana e kuvendit së tërësi, edhe votim nga ana e deputetëve të pakicave, e si i till po bllokohet në vazhdimsi nga deputetët e listës serbe. Në anën tjetër, opozita po e shën ndryshe këtë iniciativë. Sipas deputetit të Partisë Demokratike të Kosovës, Mergim Lushtakut, e gjithë kjo po bëhet për çështje të populizmit. Keqardhjen time gjithashtu e kam shpreh edhe ngutin që disa deputet apo edhe një grup për deputetëve mundohen më shumë me bo populizëm me një ligj të tillë, se sa në realitet mi ndryshu këtë ligj. E se festat e shumë të zyrtare kanë dikim edhe në administratën e shtetit, e thung edhe nga Instituti Kosovës për Drejtësi. Dhe javë me radhë, dita hënë do të jetë pushim, përshkak se festat zyrtare bjen të shtunën apo të djelen. Këtë drejtim unë besoj që kjo ka ndikim edhe në administratën publik. Për ndryshimin e këtij projekt ligji janë edhe qytetarët. Nëse eliminojmë këto shumë festa që janë, atëherë automatikisht edhe shumë shtune edhe dille vinë prej kombinimit. Festat, do më thonë, do të mi eliminu, se u për edhe s'ka tani për shumë shkodë latë senët, do të mi je këto festa, shumë e tepër. Gjyshën e fejtë me i këtë. Festa zyrtare në qovë se bjetë ditë, jo punë, festohet datë ditë kur bjenë. Nuk ka kuptime një fest me festue pasi që të kalën minuti fundit i asaj feste. Oshtë absurde e. Por ndryshën nga këta me ndonë kjo qytetar. Do është ta dikune e duken që ka shumë festa zyrtare, po unë në kësha thonë që nuk ka qatë shumë festa zyrtare. Edhe se pra të rësysë se i kina shumë minoritete, kështu që edhe aty në duhet mja përcu ka një dëshqit me mojnë për posë festat e vjetë e minoritoret. Shqyrtimi i parë i projekt ligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për festat zyrtare në Republikën e Kosovës do të votohet në seancën plenare të 7 prillit. Në rastet kur...